Rusia ofron koridor humanitar për të gjithë civilët e bllokuar që kërkojnë të largohen nga sulmet, të cilat përshkatrojnë qytetin lindor të Ukrainës, Severodonetsk. Më shumë se 500 persona, mes tyre 40 fëmijë, kanë nevojë të largohen të sigurt. Ushtarët ukrainas janë përpjekur të largojnë civilët, por evakuimi u bëi pamundur sepse u shkatruan edhe tre urat e mbetura. Presidenti Zelenski nuk i ndal thirrjet për qytetarët e tij. Втрати, на жаль, втрати, і вони болісні. Fatkeqësisht kemi shumë humbje dhe dhëmb, por duhet të rezistojmë, ky është shteti ynë. Rezistenca në Donbas është e rëndësishme. Sa më shumë të humbin atje, më pak forcë do të kemë për të vijuar agresionin. Donbas është kyç, ku përcaktohet se kush do të dominojë në javët në vijim. Pas disa muajsh bombardimesh në qytetin e afërt të Severodonetsk në Lisiçansk, shumë banorë të cilët kanë vendosur të qëndrojnë, po përballen me mungesën e ujit, energjisë elektrike dhe pa sinjal telefonik. Ata shpresojnë që lufta të përfundojë sa më shpejt. Jevgenia dhe Maksim ende pyesin se përse po sulmohen, kur ata janë thjesht civil. Rreth tyre nuk ka asnjë ushtar, asnjë qendër ushtarake, e sërish janë të rrethuar nga shkatrimi. Çdo ditë bombardimet shtohen. Shtohen edhe thirrjet për të dhënë fund një lufte që pak po e kuptojnë, po për të cilën po paguajnë civilët e pafajshëm.